Vlora vazhdon të mbetet e preferuar për turistët e huaj, të mbëritur nga shtetet të ndryshme të botës, si Franca, Gjermania dhe deri tek Amerika e Largët, pushuesit e huaj kanë zgjedhur qytetin edhe këtë periudhë vjeshte. Të mbëritur me ture, guide turistike, me familjen por dhe me shoqërinë, janë në qytete shumë edhe pse temperaturat nuk janë të favorshme. Ata tregojnë se Vlora ju ka pëlqyer shumë, më tepër të mrekulluar ndjen me natyrën, një ndërthurje mes bregdetit dhe relievit kodrinor apo malor. Vlerësime kanë dhe për njerëzit, të cilët i cilësojnë mikpritës, të qetë dhe shumë të sjellshëm. Turistët tregojnë se do të rikthehen sërish në Vlorë dhe do ta sugjerojnë tek familjarët apo miqtë e tyre si destinacion turistik. My language. We are from the center of France, the volcanoes. Ne vim nga qendra e Francës. Është hera ime e parë që vi në Vlorë. Është një qytet i pastër. E preferoj Vlorën në krahasim me qytetet të tjera që kam vizituar. Pushimet i vendosëm në shtator për shkak se ka më pak njerëz. Ne po vizitojmë shumë vende. Because I discover less people and I discover another country. It's good for me. Ne vim me tur në Vlorë. Jam me miqtë e mi, të gjithë nga pjesa qendrore e Francës. Ne kemi edhe guide turistike që na udhëzon. Do të qëndrojmë një javë këtu. Do të vizitojmë jo vetëm Vlorën, por edhe qytetet të tjera të Shqipërisë. No, in all Albania. Merci l'Albanie pour votre accueil. C'est un très beau pays. Nous sommes contents d'être venus pour la semaine et peut-être que nous reviendrons. Dhe shpresojmë të vim përsëri. We're from California. California, USA. Yeah. USA in Vlora. Ne vim nga Kalifornia, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vim në Shqipëri si pjesë e një ekipi që zhvillon ngjitje në male. Kemi zbuluar disa destinacione. Jemi ngjitur në male edhe në Vlorë. Dhe kjo është dita e fundit. Ne fluturojmë sot për në Amerikë. Për para Vlorës, kemi qëndruar në Tiranë e në Shkodër. Zhvilluam atje më pas ecje dhe ngjitje në mal, në Theth dhe në Valbon. Një tur balkanik që përfshin Shqipërinë, Kosovën, Malin e Zi, edhe Maqedoninë e Veriut. Me shumë mundësi do të vim sërish në të ardhmen për të vizituar jugun. Yeah, probably. We want to go further south. Si gjëja që na pëlqen më shumë, do të thoja njerëzit këtu. Janë shumë të sjellshëm. Natyra është më e bukur gjithashtu. Kjo është arsyeja pse ne erdhëm këtu për ngjitje në mal. Unë vim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jemi nga i njëti qytet. Do të sugjeroja Vlorën me kënaqësi tek miqtë e mi. Për ne çmimet, këtu janë shumë të favorshme, krahasuar me në Amerikë, janë shumë të lira. Këtë periudhë të vitit, vazhdojnë të mbeten në numër të konsiderueshëm edhe pushuesit lindor, të mbëritur, kryesisht nga Polonia, Bielorusia apo Ukraina. Zgjedhin vjeshtën për pushime, për shkak të qetësisë që ofron, por edhe çmimeve më të favorshme.